Mund t'i trezuar vion të jetë i pranishëm në disa qytete të vendit, si pasoj e reshjeve të dendura të shiut, të cilat kanë vazhduar për gjatë gjithë natës në të gjithë rrethin e Krujës, ka dal nga shtrati lumi ishëm, duke përmbytur disa hektar tokë bujqësore. Dërsa në Durrës, shumë rrugë kryesore dhe dytësore kanë qenë të mbuluara nga uji duke krijuar vështirësi në lëvizjen e këmbësorëve dhe qarkullimin e automjeteve. Kushtet e papërshtatshme të motit kanë ndikuar edhe në veprimtarinë e portit të Durrësit. Në një status në rrjetet sociale, autoriteti portual sqaron se asnjë nga tragjedit e linjës me brigjet italiane nuk është nisur mbrëmjen e djeshme. Dërsa mëngjesin e sotëm, rreth orës 8:30, është nisur tragjedi Durrës-Bari. Në të njëjtën kohë, edhe nga porti i Barit nisja e tragjedit të linjës është bërë me vonesë dhe ka mbërritur në Durrës pas mesditës. Forca e erës pritet të rritet dhe përpasoj është ndërprerë përkohësisht edhe përpunimi i anijeve tregtare. Situata e paqëndrueshme meteorologjike vazhdon të jetë e pranishme në gjirin e Durrësit. Gjatë ditës së sotme, vendi ynë do të mbizotërohet nga alternime kthjellimesh dhe vranësirash, të cilat do të sillin rreshje shiu, por me një intensitet më të ulët, ndërsa temperaturat do të pësojnë një rritje të lehtë. Era do të fryjë në drejtimin jugor me forcë valzimi në 8 deri në 6 bau.